U anuluajnë dhe panisur. Seanca e parë për djegjen e spitalit modular në Tetov. Shkak për këtë ishte mungesa e dyta akuzuarve. Gjegjësisht e ishte drejtorit ekonomik Artan Etemit, i cili kishte thënë që për shkak të obligimeve të tij nuk mund të paraqiteshte në gjykat, dhe mungesa e mjekut Boban Vuçevskit. Seanca e radhës për këtë rast është shtyrë për më 14 tetor. Më 27 gusht të këtij viti gjykata ngriti akt akuz kundër 3 personave fizik dhe një personi juridik, ndaj të akuzuarit Florin Besimit dhe Artan Etemit për veprën penale kundër sigurisë publike, ndërsa Boban Vuçevskit për mosveprimin sipas rregullave shëndetësore gjatë pandemisë. Kurse subjekti juridik Klinika e Tetovës për vepra penale që shkaktojnë rrezik të përgjithshëm dhe mosveprim sipas rregullave shëndetësore gjatë së pandemisë. Prokuroria 10 muaj ka kryer hetime nga ekspert prej Ministrisë së Punëve të Brendshme, nga Fakulteti Teknologjik, ekspert elektroinxhinier nga Gjermania. Në dhjetor të vitit 2021, pas ekspertizës së MVB-s, prokuroria informoi se zjarri në spitalin modular u shkaktua si pasojë një kontakti të shkurtër elektrik në kablon vazhduese, ku ka qenë i kyçur defibrilatori, një mbushës telefoni dhe një aparat tjetër. Zjarri në spitalin e Tetovës ndodhi më 8 shtator vitin e kaluar, ku 14 persona u dogjën të gjallë dhe disa të tjerë u lënduan.